Sot patëm edhe një përpjekje për të vazhduar për të ecur përpara, për të thyer blokadën totalisht të pakuptueshme dhe të pakuptimt në konstituimin e institucioneve duke filluar nga konstituimi i kuvendit. Kjo blokadë është krejtësisht e papranueshme dhe prandaj irritimi që është shkaktuar nga sjellja, nga blokada e vazhdueshme e opozitës, do duhej që të merret parasysh edhe do duhej që opozita të mos ja mohoj të drejtën e votës deputetëve të saj. Por mua është i pakuptueshëm ky hezitim për të votuar me votë të fshehtë, i cili e shpërfaq mosbesimin që drejtuesit e opozitës, partive opozitare e kanë ndaj deputetëve të tyre. Kjo mungesë e besimit ndaj deputetëve të tyre tregon që vullneti për të bllokuar proceset është i shtyr nga motive të cilat është lehtë, po njëkohësisht edhe shumë vështirë që të shpjegohen. Unë nuk e di se çka imagjinon opozita në ditët e saj të mira se si mund të dalim nga kjo situatë, mirë po përpjekja për të shfrytzuar votën e fshehtë është edhe një përpjekje tjetër me shpresën që do ta tejkalojmë këtë fazë. Është e papranueshme që në vazhdimsi partitë opozitare të pengojnë konstituimin e institucioneve, edhe kushtetuta, edhe gjykata kushtetuese, edhe rregulloria e kuvendit, të trija këto instanca e përcaktojnë sakt se kush e propozon kryetarin e kuvendit, nuk e vën në diskutim propozimin e për kryetar të kuvendit nga partia fituese, prandaj të gjitha këto janë filma, janë finte të cilat duan të çojnë në blerje të kohës për të arritur diçka të cilën opozita duhet na tregoj tani. A është kjo diçka përpjekja për të krijuar një qeveri të partive opozitare së bashku me listën serbe? A është që pazaret mes tyre ende nuk kanë sjellë rezultat, apo dëshirojnë ta çojnë vendin në zgjedhje të reja? Mendoj që paralajmërimi i vazhdueshëm i kryetarit Partisë Demokratike Memri Krasniqi për zgjedhje të reja është një mesazh i cili nuk i drejtohet lëvizjes vetëvendosje Partisë Guxo dhe Partisë Alternativa, por i drejtohet në radhë të parë LDK-s, e cila nuk duket se ka interesim për zgjedhje të reja. Ne nuk i synojmë zgjedhje të reja, por edhe nuk ju shmangemi atyre nëse mbeten mënyra e vetme, mirë po nuk do të donim që qytetarin ta çojmë përsëri te kutia e votës, edhe pse ai ka shprehur qartë vullnetin e tij me nëntshkurt. Prandaj presim që në seancën e të hënës të fitoj arsyeja dhe të mos vazhdoj blokada. Urdhroni. Ne Alternativa kemi ofruar në vazhdimsi për të dalë nga kjo blokadë. Çfarë ne nuk kemi ofruar kanë qenë pazaret. Nëse përvoja e skaluar është që vetëm pazaret çojnë në zhbllokim të kësaj situate, atëherë duhet llogarisni që nuk do të ketë zhbllokim, sepse ju më pyetët, më falni të përfundoj përgjigjen time, pastaj mund të shtroni pyetjen tjetër. Pazaret nuk mund çojnë në zhbllokim sepse ky koalicion nuk është i gatshëm të bëj pazare në kurrizë të funksionimit të institucioneve. Alternativa kemi ofruar alternativën që të shkojmë me zgjedhje me votim të fshehtë, kemi ofruar alternativën që tulemi dhe të diskutojmë, të bëjmë një marrëveshje me partitë opozitare, mirë po, nga disa prej partive është refuzuar madje edhe biseda, kështu që ne nuk mund t'i detyrojmë me zor kryetarët e partive opozitare që të vinë në tavolinë, as nuk mund t'i detyrojmë me zor që të votojmë, por duhet që në kuptim të vendimi gjykatës kushtetuese, edhe të rekomandimit të presidentes për të bërë gjithçka për ta zhbllokuar situatën, duhet të gjejmë mënyrat. Propozimi i takon partisë fituese, partia fituese e ka propozimin e saj dhe prandaj ky arsyetimi që nuk ju pëlqen propozimi është një arsyetim i cili nuk pin ujë. Urdhroni zonjë. Tani çështja e komenteve nuk kanë komentuar juristët, kanë komentuar ata që komentojnë gjithmonë. Opinionistët dhe ata që komentojnë gjithmonë. Nëse opozita mendon që votimi i fshehtë në këtë fazë është shkelje kushtetutës, ta kalojmë këtë fazë, ta zhbllokojmë procesin, le të na çojnë në gjykatë kushtetuese edhe le të konfirmohet a është apo nuk është. Unë jam shumë e sigurt që sikur opozita vërtet të mos e përdorte vetëm si pretekst, po vërtet të besonte
që kjo është një shkelje e kushtetutës, opozita ne do të na linte ta bëjmë këtë shkelje të kushtetutës me qëllim që gjykata kushtetuese me na erxu këtë vendim. Nuk ka absolutisht asnjë arsyetim ligjor për bojkotimin e votimit për këtë komision, i cili do t'i hapte rrugën votës së fshehtë. Është thjesht vetëm pretekste të cilat shfrytëzohen për të blerë kohë, për të arritur atë që nuk do të arrijë opozita, sepse vetëm dy alternativa ka. Ose koalicioni fitues e bën qeverinë, ose opozita bën qeverinë së bashku me listën serbe. Këto janë dy koalicionet e mundshme, nuk ka koalicionet të tjera, se nuk mund të vinë jashtëtokësorët sigurojnë vota për partitë opozitare. Prandaj opozita po heziton, sepse e din dëmin politik që e shkakton një koalicion me listën serbe dhe si duket pret ndihmë nga jashtë. Cila është ndihma nga jashtë? Pritet ndonjë ndërkombëtar i cili do t'ju japi arsyetimin për të thënë që ja ne zdeshtëm, por na thanë ndërkombëtarët apo na tha ky apo ai. Nuk ka alternativë tjetër përpos zhbllokimit. Betejë politike bëhet rreth qeverisë, jo rreth kryetarit të kuvendit. Nuk ka betejë politike rreth zgjedhjes së kryetarit të kuvendit. Betejë politike, nëse opozita mendon që nuk i kemi numrat, le ta zhbllokojmë procesin e të shkojmë deri tek zgjedhja e qeverisë dhe t'i hapim rrugë. Mirë po opozita dyshon në atë që e flet publikisht, duke gënjur publikun, dyshon në atë dhe prandaj vazhdimisht e bllokon që në këtë fazë me qëllim që ne të mos shkojmë deri tek zgjedhja e qeverisë. Betejë politike 61-shi është relevant në zgjedhje qeverisë dhe asnjëherë në blokadën që bëhet rreth zgjedhjes së kryetarit të kuvendit, i cili sipas të gjitha instancave i takon partisë fituese dhe jo kompromisit që bëjnë partitë opozitare me partinë fituese për zgjedhjen e tij. Edhe unë do dëshiroja shumë që këto seancat mund të shoqëroheshin me debat, shumë më tepër do doja të flisja në foltoren e kuvendit sesa këtu në hall me juve gazetarët, mirë po në seancën konstitutive është ndaluar debati politik. Prandaj kur e merr fjalën përfaqësuesi një partie politike, e merr fjalën për të bërë një propozim dhe nëse keq përdor mikrofonin për deklarata politike, atëherë kryesuesi i seancës e ka obligim që t'ja ndaloj fjalën. Nuk është çështje e vullnetit të tij, është çështje e detyrimit. Prandaj, deklarimet politike bëhen në një fazë tjetër. Prandaj dhe seanca konstitutive është e shkëputur nga deklarimet politike, sepse është seancë e cila i shërben ta konstituojmë kuvendit dhe pastaj po dalim, po diskutojmë, po mbledhim numra, po votojmë qeveri. Ama nuk ka asnjë arsyetim për këtë blokad në këtë moment. Thjesht është komplet vetëvendosja kryesuesin me që ka qëlluar të jeti vetëvendosjes dhe nuk po vazhdojnë me procedurë, por po e ndërpret seancën më njëherë kur po votohet jo për votim të fshehtë, mund të vazhdoj procedurën. Ne sot e provuam, hasëm në bojkotim të votimit, edhe pse gjykata kushtetuese ka theksuar qartë që është obligim i secili deputet të kuvendit të Kosovës të marrë pjesë në votim. Kjo u shkel përsëri për herë të dytë, edhe herën e kaluar, edhe këtë herë, prandaj nuk ka asnjë hapësirë për të vazhduar punimet, vazhdojmë ditën e hënë në orën 10. Unë nuk e di se për çfarë pazari ju e keni fjalën, unë e di që vota e fshehtë është instrumenti më efikas dhe më i shenjtë i demokracisë. Nuk ka asgjë më demokratike se sa vota e fshehtë. Ne nuk e detyrojmë asnjë deputet të votojë për kandidaten tonë, mirë po e kemi detyrim t'i ofrojmë secili deputet të shprehë mendimin e tij. Nëse me votë hapur nuk ka funksionuar deri tani, ta provojmë me votë fshehtë. Nuk ka asgjë më demokratike. Nuk ka asgjë më demokratike se sa vota e fshehtë. Është e kundërta e pazareve që bëhen për të marrë një votë këtu apo një votë atje, sepse gjatë 4 viteve të kaluara kemi dëshmuar qartë që institucionet e shtetit, titullarët e institucioneve të shtetit nuk zgjidhen më, nuk diskutojnë më në për kafe dhe në për korridore, po diskutojnë në institucione shtetërore. Prandaj, asnjë lloj pazari nuk shoh deri tani. Po të kishim filluar pazaret, ju siguroj që nuk do të ishim në seancën e 10 ende në këtë fazë. Dhe përpjekja që ky koalicion që ka fituar zgjedhjet e nënshkurtit, t'i përshtatet praktikave të mëhershme
Kur pazari politik ka qenë i zakonshëm, ato pikrisht kjo është ajo çfarë e bën opozitën që të bllokoj çdo lloj progresi përpara. Pazare politike me votën e qytetarit nuk ka pasur deri tani edhe as nuk do të ketë në të ardhmen. Ne me konceptin ton do të përpiqemi të bindim të gjithë ata që dëshirojnë të bashkëpunojmë, mirë po pazar, unë po t'jap këtë, ti m'jep këtë, nuk do të ketë, as nuk ka pasur deri sot. Dhe rezultatin po e shihni. A ndoshta ja jepni mundësinë dikujt. Me që ju keni thënë se na votoni, Jo. Albulena Haxhiu, Vërtet? Okej, atëherë kush e drejton kush kujdeset që kolegët të kenë një shans fair të shtrojnë pyetjet e tyre? Okej. A konsiderohet pazar kushtëzimi i emrit Albulena Haxhiut me votimin e nënkryetarëve? Shikoni, votimi i kryetarëve nuk është kushtëzim. Votimi i kryetarit dhe i nënkryetarëve, votimi i nënkryetarëve nuk mund të jetë kushtëzim, sepse atë e parasheh edhe kushtetuta, edhe rregulloria e kuvendit. Por është marrë si shembull që nëse llogaritet që kryetari duhet të jetë produkt i kompromisit, atëherë nëse kryetari i grupit fitues i pas ka 61 vota, atëherë detyrimisht nënkryetarët nuk i pas kanë 61 vota. Pra, nevojitet një respektim i rregullores kuvendit e cila thot grupi fitues, grupi parlamentar fitues propozon kryetarin, ndërsa partia e dytë dhe e tretë propozojnë nënkryetarët. Ka funksionuar në të kaluarën, nuk e di pse u stopua dhe pse u bllokua, cilat janë motivet, pse u bllokua që tani një gjë e tillë. Prandaj bëj thirrje që këtu të gjithë qytetarëve që të rrisin presionin e tyre ndaj deputetëve edhe t'ju tregojnë që presin prej tyre një zhbllokim edhe një dalje nga kjo situatë. Kërkoni votë, nga ata që keni qujtë hajvan, nga ata që keni qujtë komandantëve shkollë, nga ata kërkoni votë? Absolutisht nuk kemi kërkuar nga qytetari i Republikës Kosovës. Edhe askush nuk i ka quajtur deputetët hajvan, edhe kjo lloj gjuhe që përdoret për të përgjithësuar, vetëm pak, kjo lloj gjuhe që përdoret për të përgjithësuar edhe për të mos i kushtuar rëndësi detajeve, krijon në publik një qasje refuzuese ndaj medjave tona. Prandaj, askush nuk i ka quajtur deputetët hajvan, ju e dini fort të mirë që është quajtur një person i cili ka bërë premtime të cilat nuk kanë qenë jo vetëm pjesë, e te kalonin shumën jo vetëm të buxhetit shtetit, por e te kalonin madje edhe shumën e gjithë GDP-s së Republikës Kosovës. Në atë kontekst është përdor ajo fjalë dhe ju mund ta përsërisni sa herë të doni. Mirë po, e pavërteta, sa do herë që të përsëritet, nuk mund të kthehet të bëhet e vërtet. Prandaj, detyrim, siç kemi marrë të drejta si deputet, ashtu kemi marrë dhe detyrime, dhe është detyrim i çdo deputeti të Republikës Kosovës ta respektoj kushtetutën, ta respektoj rregulloren e kuvendit, ti respektoj vendimet e gjykatës kushtetuese, edhe ta zhbllokoj procesin. Zgjedhja e kryetarit kuvendit nuk është çështje e kompromisit brenda grupeve parlamentare, por është çështje e propozimit të partisë fituese. Dhe le të përsëritet edhe 100 herë deklarata e opozitës që ka, domethënë që ne po e bllokojmë për shkak të propozimit ton, mirë po ajo është një justifikim totalisht i pavërtet. E vërteta është se ka interesa që qëndrojnë përtej kësaj që po flasim sot, edhe ato janë krijimi i një qeverie e cila nuk e respekton vullnetin e qytetarëve të shprehur me 9 shkurt të këtij viti. Unë ju falenderoj shumë.